si shtie një sniper, gjithashtu se si një blind sulmon targetin e tyre. Qysh ka qenë ky emocion qëndresa, pra që me ndëgju nga afër krizmat reale dhe me përjetu paka shumë rezikun që ata balafaqohen në operacionën ku marrin pjesë. Në fakt, gjatë raportimeve tona në përditshmëri, na bie shpesh që ti përmendim, janë njësia që e quajmë nga njëherë edhe si ushtri brenda policisë, njësia elitare, njësia më profesioniste nëse mund themi, në rajon cilësimet që është dhënë, cilësimet e tila janë dhënë pra nga përgjecit e kësaj fushe, por nuk na ka rastis që të jemi bashkë me ta dhe të shohim se çka saktësisht është bënë ky grup, që në fakt nuk tregojnë se sa janë me numër për arsye të rregullave që kanë. Pak edhe perceptimin për njësinë elitare, a e shet është ndoshta më të rrezikueme ose çush e percepton sot një si të tillë? Po, duke marrë gjithmonë nga perspektiva jam edhe nga qyshe kom pa unë, mendoj që ka qenë gatishmëria dhe profesionalizmi në mënyrën nështë atemi më të mirën, për arsye se e kemi pa nështë atë emocioni që ta jep kërë je bashkë me tante rënë dhe kërë i zhvillojnë ato aksionet, kemi pa pra qaj e pjesa e snajperistëve që ju e përmendë që ka qenë për neve shumë e veçantë, jam përmendë snajperistët gjatë kohës e Bajnskës që kanë luajtur një rol shumë të veçante dhe që kanë pasur gogja shumë ndikim që si që thuet pra njësia elit të fitoj kashi terroristëve serbë. Kjo ka qenë ndoshta një pjesë shumë interesante për neve, po ashtu edhe pjesa ku në detaja ata të regojnë se qysh duhet të eliminohen, neutralizohen pra disa terrorist nëse vinë në një objekte dhe e uzurpojnë atë dhe normalisht që paraqesin rrezik për komunitetin. Pra përveç kësaj pjese dhe pjesa me autoblinda kur ata reagojnë nëse zihen në prit, ka qenë po ashtu diçka shumë që ata i tregojnë me detaje, na ka bërë edhe neve të kuptojmë se tamam se si zhvillohet kjo puna e tyre në teren. Gjithashtu vlen të përmendet që përveç bashkëpunimit mirë që thashë kemi pasur gjatë realizimit të reportajit, krejt këj reportaj është realizuar me plumba të vërtet, pra ata janë kujdesur shumë edhe për sigurin tonë si gazetar, për arsye se ushtrime që ata i kanë zhvillu nuk kanë qenë ilustrime, nuk kanë qenë plumba manovër, nuk kanë qenë manovër, kështu, pra kanë qenë krejt me plumba të vërtet dhe është zhvillu tama në poligonin e tyre në Mitrovicën e Jugët.